Agronomët në vendin ton nuk kanë njohuri të mjaftueshme për inovacionet e bujqësisë që janë pjesë e politikave të Bashkimit Evropian, të cilat i trajton kapitullin 11, u tha në sesionin e grupit të punës mbi transferin e njohurive dhe inovacioneve në bujqësi. Më pak qasje kanë bujqit të cilët janë bartësit kryesor të zhvillimit dhe implementimit të politikës së bujqësisë. Ekspertët rekomandojnë bashkëpunim më të madh mes palëve. Gjatë negociatave në këtë kapitull do të kërkohet përfshirje më e madhe jo vetëm të ekspertëve për të ardhur deri tek njohurit, por si këto njohurit të shkojnë deri tek bujqit, sepse ata do të jenë bartës dhe ata që duhet ta implementojnë politikën e bujqësisë të Bashkimit Evropian. Çfarë është me rëndësi? Beneficionet e këtij projekti janë se ju ose ne së bashku mund të vazhdojmë në agendën qasëse, pa marrë parasysh rrethanat e jashtme politike. Agenda e bujqësisë është më sfiduesja dhe më e shtrenjtja. Unë mund t'ju siguroj se përpjekjet tuaja do t'ju sjellin rezultat. Prodhuesit bujqësor shumë pak janë të njohur me këtë koncept dhe për bashkëpunimin me pjesëmarrësit tjerë. Dhe për këtë arsye punojmë në këtë pjesë ku duam t'ju përcjellim mënyrën se si të bashkëpunohet. Nuk bashkëpunojmë mjaftueshëm institucionet dhe njerëzit e institucioneve në vetë procesin e inovacionit. Shumë pak është përfaqësuar akademia, shumë pak nga ana tjetër e terrenit, pra nëse ndërlidhen këto dy kategori njohurish, atëherë do të vi deri tek suksesi. Këto komente u thanë në promovimin e sistemit të inovacioneve në bujqësi që si praktik në Bashkimin Evropian ka hyrë në vitin 2014 e që ka të bëjë me modernizimin e sektorit të bujqësisë.